duhet guximi fort për me e bo njërin me dal për e aty në skemave e mydhjeve të veta. Duhet një bindje jashtëzakonshme. Vetëm ballafaqimi me të vërtetën, me çështjen e të vërtetës, vetëm ajo e liron njeriu prej tona gjanave tjera. Që thoni ju, që është me bo mirë apo keqë të shtunën? Që vlen më shumë, me apështu jetën apo me elon në nëryden e të keqës në vdekje këtë person? E mana i thët ati që e kishtë e dorën e thotë që hajden mes shtrije dorën. Shtrije dorën tane, mos rri i mëllën, mos rri në të keqën, mos e shkatroj jetën tane, sepse nuk është e drejtë, nuk ja vlenë. Bolë mua të ju vu njëri, të e mytë, të e bombardu, a keni zgjidhje për te? Qëfar zgjidhje shjepni? Qa jepni ju? Cilin mendim keni? Kjo se jeni për pështim, atjerë flitni e veproni. Këtë gjatë thotë Krishti.